Djetarët që shani Bukajim el Gjauzije dhe një grumbull i madhi djetarëve kanë thonë se Rahman është cilësi e qenjës Allahut. Cilësi e qenjës Allahut. Që do me thonë se Allahu kur fletë për qenjën e ti, sigur që thotë Allah, thotë edhe Rahman. Andaj thotë Allahu gjellë Ar-Rahmanu Allama al-Quran Khalaqa al-Insan. Allahu Rahmani e ka krijuar njeriu, para kësaj e ka zbrit Kur'anin dhe e ka kriju njeriu. Apo kur thot Allahu xhallahu ala Ar-Rahmanu ala Arshi istawa. Allahu Rahmani mbi Arsh. Pse e ka përmend Rahman? Për shkak se Rahman është çënja e tij. Rahman është çënja e tij. Çka do të thonë çënja? Allahu xhallahu ala ka shumë cilësi. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, lillahi tisatun ve tisaun ismen, Allah i ka 99 emra, men ahsaha dhe khalel gjenne, kush i mëson ato dhe i përvetëson, hynë gjennet. Mirë, ne e kena të regu në akide, se Allah u ka dhe ma shumë emra. Mirë, po këto i ka zbrit, dhe ta përmejnë në të ardhmen, kur në vene kjo mesele, ma detalisht, se Allah u gjellohal një ka të regu të gjitha emra. Allah i ka 99 emra. Allahu xhallahu ala të gjitha emrat ja përkatëson vetvetes, Allahut. Pra Allahu Ghafur, Allahu Rahim, Allahu Alim, Allahu Tawwab, Allahu Ghafir. Këtë këto emra i përkatëson Allahut. Po edhe këtë këto emra i përkatëson kujna? Rahmanit. I përkatëson Rahmanit. Për shembull, thuhet Ar-Rahman Alim. Thuhet Allahu Tawwab, po nuk thuhet Tawwab Allahu. E kështu me radhë. Pra emri i veshën dhe i ngjitën cilësit. Dhe cilësit nuk e morin emrin e Allahut. A e keni të qartë? Allahu xhallahu ka thënë Ar-Rahimu alal arshi stawa. Ar-Rahimu alal arshi stawa. Pse? Se shpreha Ar-Rahim është emër i cilësisë dhe cilësi e cila mëshiron. Pra ata ndo njëherë e ban, ndo njëherë nuk e ban, që do të shofëmi. Ndërsa Rahman është vazhdimisht. Allahut, a i heket ndo njëherë emri ilah? A ka ndo një qasë që Allahus meriton më adhuru? Nuk ka. Në gjithë qasë meriton më adhuru. Mirë, pa a dënon Allahu vazhdimisht? Jo. Allahu nuk dënon vazhdimisht. A në nuk e ka qujtë emri në vetë? Ghadban, i hidhruar. Po ka thonë, adhabi, dënimi jem. Që du të mi kuptu një sen. Allahu disa emra ja përkacon qenjës dhe disa emra i përkacon si tilsi. Pra unë i kam këto. Unë i kam këto. E kështë të mera. Andaj, emrë Rahman është i qenjës e ti. A i qenjë e ti është Rahman. Mësë më konë Rahman qenjë e ti, atëherë nuk kanë mundësi me jetu qafirat, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk kena mundësi asna me jetue. Pse vallë? Se bëjmë gjunahe. Sikur Allahut na merrte në llogari për çdo gjunah, çish do të jetonim na? Do të merrim vetëm para xhikatës. Do kishim ne vetëm para llogarisë. Po çka ka pa Allahu xhallahu ala? Jo, na ka dhënë të lirë. Sa mijë me miliona gjunahe na i bojna dhe prapa i na trajton si mëse pas bëkur gjë. Trajton sikur mos pa pasbo. As nuk ta dobson shikimin, as nuk ta dobson dëgjimin, as nuk ta dobson furnizimin. Ti lëshon krejt Allahu xhel me gjithë gjunat e tua. Ta zhvall. Me pas çën që të kish marr llogari për çdo njërin, ti s'ke qejë tua. Ti i dosh me vetëm me Allah llogari. Po për çka kësaj Rahman, çënja e tij, jet njerëzit jetojnë të lirë. Siç do ta shohmi se çështja Ar-Rahman, emri i Rahman, është përmendur edhe në çështjen e dënimit dhe është prej interesantave dhe çuditërave të Ibrahimit alayhi salatu vesselam në surën Maryam, se si i ka drejtuar babës vet, se si është drejtuar babës vet me emrin Ar-Rahman. Gjithashtu, emri Rahman më shumë dihet përdorur në surën Maryam. Diku 19 herë e ka përmendur Allahu xhallahu ala emrin e tij Ar-Rahman. Dhe keni pasur surja Maryam është sure e mëshirës, është sure e rahmetit, është sure e rahmetit. Dhe në ta është përmend edhe iftiraja e krishterëve ndaj Allahut, mirë po është përmend me emrin Rahman. Dhe këtu ka ajaib, ka mrekullia.
Për shembull, ku ka thënë Allahu xhallahu ala, "Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada." Dhe ata thanë, "Rahmani ka marr fëmijë." Pse s'ka thënë "ittakhadha Allahu"? Ka ajë tjetër. Ka ajë ku kanë thënë, ata thanë Allahu. Po te rasti krishterëve ka thënë "tha", kanë thënë "Rahmani ka marr fëmijë." Dhe Ibrahim, që do lexojmë surën Maryam. Pse vallë? Allahu pse ka thënë "Rahmani"? Për të tregu se ju i kini përshkrujt i dhujtari dhe diçka shka si takon madrisë ti, Gjelle Gjelaluhu, mirë po përshka kësa ja Rahman, ju i në të jetu ala. A kuptut? Pra, Allahu ja ka cek emën Rahman, përshka këse unë jam Rahman, edhe ju i kini thonë këta, po me gjithë këti ftirat të madhe, ku ka thonë gati qilë dhe toka dojnë me pëlqit, po nuk janë të pëlqit, se janë të pëlqit, se unë jam Rahman. Se unë jam Rahman, mësë me pasëshin qenja e ti Rahman, mësë me pasë, Allahu gjenë në Kur'an që ka thënë, ketebe rabbukum ala nefsihi ar-Rahme, Allahu ja ka shkrujt vetë vetës Rahmetin, mësë me pasëshin që ishtu, s'kish pa zulum qarë në tokë, se s'kish mujtë, me mrije zulumi, po zulumi kur mrin, se ajo shumë tolerant, o shumë tolerant, te për tolerant, toleranca e ti, asë nuk ka fjalë me përshkrujt, toleranca e ti, nuk ka fjalë me përshkruaj. Kjo sa i përket emrit Rahman. Gjithashtu